Çfarë thon studimet? Si duhen trajtuar? Si duhen ndëshkuar në thonë? Okay. Ata që se flasin për dhunën absolutisht merren palët e konfliktit, merren palët të cilët janë konfliktuar dhe më pas mundohet të zgjidhet. Nëse flasin për bullizëm, pra është një dhunë e vazhdueshme, qëllimshme, ka disbalans fuqie, pra agresori di që është më i fortë sa viktima, në këtë rast nuk rekomandohet që të bëhet dhunëfaqimi sepse agresori bëhet më agresiv, unë që kam i pushtetshëm si merdhen gjithta njerëz mua për dim se si do ndihmoj. Ja kam arritur çmimin, domethënë. Unë them çfarë thon studime se më pas viktima më pas absolutisht trajtohet më vete, i mësohet aftësi sociale se si të largohet nga konflikti, i mësohen aftësi sociale se si të krijojë vetbesimin tek vetja për të kthyer ndoshta një herë përgjigje jo në ato momente se ndonjëherë bëhet më agresive situata. Në përgjithësi një ndër elementet kryesorë që ka viktima është shfaqja e vulnerabilitetit. Nuk është për shkakun mund të jetë një nxënëse e cila mund të jetë mbi peshë, por nuk bullizohet nga tjerët. Pse? Se ka besim te vetja, ka aftësi sociale për të kthyer agresorin. Agresorit nga ana tjetër unë mendoj që pjesa më e madhe ka probleme me menaxhimin e agresivitetit vetë. Që mund të nga familjet e dhunshme. Këta agresorët janë viktima në vetvete dhe nga studimet që keni bërë për fenomenin. A trajtohen njësoj dhe ata që bullizojnë dhe ata që bullizohen? Të them një gjë që e ndisim Irgiti dhe nëse ndodh një fenomen dhuna apo bullizmi në shkollë, e tërë shkolla është viktimë. Sepse ti je në një mjedis në cilën nuk e ndjen veten të sigurt dhe ata që janë të përfshirë dhe unë e zëm nuk janë fare e përfshirë. Punë ndjen veten të kërcënuar që nesër ai agresori mund të më kthehet mua.